Të nderuar shikues të emisionit aktuale, sonte të ftuar në studio, e kemi themeluesin dhe pronarin në shtëpisë botuese Pena në Prizren, zotrin Mensur Bytyqi. Zotri Bytyqi, mirëserdhët. Mirëserdhët gjatë. Kënaqësi t'ju kemi në studio. Kënaqësia është ime, ju falenderoj për ftesën. Si zakonisht edhe Prizreni gjithmi ka kontribu në dhënjën e informatave të duhura masës dhe opinionit, pra edhe njërë e shprej rastin për me falenderu të dhe Prizreni. I falenderoj është e tyra jonë. Zotri Bytyqi, për fillim, na tregoni kush është Pena, kur është hapur ajo dhe si lindi ideja për themelimin e saj? Po, atër, në vitet 1991, që sheni t'informum gjithë dhe gjithë masa, unë e kam qenë punëtori finansave, drejtorisë të hyrave, atër nga kujzhoj Serbia neve me qitë do në nëshkime, nuk i qitë në nëshkime dhe mbetëm pa punë. Dhe ishte zoti në ndikimin e duke falendëruar shok dhe miqt, ka hynë të rekti biznes ushqimore, të cilin e kam ushtruar diri në vitin 2003. Por me hapjën e këtyne hipermarketave, e pam që vazhdimësia jonë do tjetë shumë e vështirë, atër e hapëm një librari në Terzima, një librari shumë modeste, shumë të vogël, dhe gradualisht për një kohë shumë shkurt, erdhëm dhe në nivel të knaqshme, me pas 4-5 punëtor, dhe në 10 punëtor kohë pas kore, në periudat saktuara. Dhe si librari, jemi munduar të t'i shërbim gjithë qytetarve, në ratë parë, në zënësve, studentave, profesorave, edhe besoj që kemi arrit me këte, kemi arrit me bo një emër solid në tregun e librit dhe shërbimeve të librarisë. Në vitin 2018, mes unë si mensur, ju marrë me qështjet, me problemet qështërore një kod gjatë, edhe me politikë, edhe me shoqatat e bizneseve, por edhe si një lexues pasionant, si një lexues shumë i fort, edhe me një bagazh shumë të madh jetësore, duke i pa se si po shkojnë rrjedhat në jetën sociale të qytetarëve të Prizrenit dhe më gjërë, vendosëm që të hapim një shtëpi botuese, gjithësisht në firmën e ekzistuese të ashtojmë edhe pjesën e shtëpis botuese. Dhe këte e bonëm, dhe filluam tona tani me shtëpin botuese. Dhe më thonë, fillimi si shtëpi botuese është që nga viti 2008. Po. E qartë, e keni vazhduar më pastaj sukses shumë. Si shtëpi botuese, cilat tema kryesisht i botoni? Na tregoni pak. Pa tjetër, qyshet se ka më parë të është dotim të detalje, për shumë duke i parë që shpëshkojnë rjedhat, ka përshkojnë rjedhat, kemi probleme serioze, ne mund t'i marim që vetës sa dojmë, për realisht kemi shumë probleme sociale, shumë probleme psikologike, të cilat neve në kushtojnë jashtë zakoni shumë si shoqëri. Duke filluar nga edukimi i drejtë fëmijëve, unë vazhdimisht për thomë gjithve, nëse dojmë na me ndërtojnë një shtetë të mirë fillë, ne duhet të ndërtojmë fëmijë të shnosh. Nëse dojmë të ndërtojmë fëmijë të shnosh, ne duhet të kemi familje të shnosha, të emancipuara, të ngritura, të cilët duhet të jenë të informumë në mënyrë të mjaftueshme për me mujtë mi dhënë fëmijëve të vetë, atë qka e kanë edhe vetë. Për ndryshe nëse nuk ka diçka nga e vetja, për t'i dhënë qka ka për me dhënë. Më dhënë, dhe rrjedhimisht, fëmija i shnosh, psikologikisht, i ndërtum si personalitet, si karakter, është kandidat potencial nesër mas nesër t'i shërbej popullit, t'i shërbej shtetit dhe t'i shërbej adheut në mënyrën më të mirën të mundshme. Pra, qëllimi fillestar dhe final ka qenë dhe është që ne t'japim kontribut sa do pak, sa do që ne mundemi mi shpërnda dhe mi dhanë informatave atyre të cilët janë të interesuar të marrin dhe të lexojnë këto informatat dhe të shofin në vetën e vetë cilat janë mangësinat. Unë i thamë miqve të mi edhe lexuesve, libri është si pasqyrja. Si ndodhë kjo? Ulesh për balë pasqyres edhe shofish për shamull mangësinat ose të prisat në ftyrën tënde dhe i eliminon dhe i korrigjon. Mundemi më marë femnat, mundemi më marë mashqit, për shumë kur ruemi, qka duhet me regullu, si duhet me regullu, dhe librin kur ta lezojmë neve. Ne e shofim në raport me librin, qka po nga treguan dhe ne qka kemi mongi. Dhe definitivisht e shofim që qka duhet të korrigjojmë të e vetja jonë. Të tëtë, ne kryesisht jemi orientu dhe po orientuomi të japim kontribut në edukimin e fëmijëve, të më thonë, në vedisimin, në
nëse nuk është fjalë rënë edukimin familjar ose vetëdijsimin ose dhënjes e informatave familjeve për të ndërtuar çu shtam fëmijët e shnosh, sepse nëse në një familje nuk ka harmoni bashkëshortrore, nuk ka ngrohtësi, nuk ka dashni, ajo dashni edhe mos dashni reflekton edhe te fëmiu, i cili nesër mas nesër do të ketë pasojë të rënda psikologjike. Në shtëpinë botuese pena ka botime nga më të ndryshmet. Na tregoni cilat zhanre ju takojnë ato botime? Pra, edhe njerë po e përsërisht, do më thënë, ne jemi orientu në 4 ose 5 drejtime. Po. Këto e në themelet e shtetit, mu i me thënë lirisht, pa modesti. Do më thënë, zhanre të jënë edukimi thmive, edukimi prindve, psikologji. Tash do të nana pa këtu pse psikologji. Gjithni, po e rritheksoj, duhet jemi realistë dhe objektivistë. Neve si shqiptarë, kemi pas tradicionalisht, historikisht, probleme natyrave të ndryshme, shoqërore, historike, luftra, kriza ekonomike, derivon, për shembull, sa përqinë që i populatës ka ditë shkrim leximë, sa përqinë që i populatës ka qenë e shkollume dhe ka qenë mjaft e informume për me mujtë, me dhonë edukatën e duhur fëmijëve. Dhe ne jemi viktimë, sigurisht unë nuk pia akuzoj prindit tanë, larga sajna, ata na i kanë dhënë matë mirën të mundshme, por atë qka i kanë pas. Dhe më thonë, a ka qenë ajo e mjaftushme, që neve me ne edhonë, dhe kemi përjetu, mesin aty ne o me dhe unë, pse jo, kemi përjetu ndrydje ose shtypje të personalitetit, penges të zhvillimit karakterit të shëndosh, dhe jemi detyru mas një periudet saktume, kur jemi vedisu, kur jemi rritë, kur kemi fillu me lezu, me pa, që nuk qenë ka e vetë mja kjo mënyre edukatës, ose e vedisimit, ose e hapjes horizontëve, po pas ka edhe mënyra tjera. Pra, ne jemi generata e cila tani e mas, du të fillojmë, të ndërtojmë bazën, ose traditën e shkollimit, të kemi shkollim tradicional. Prindi është i shkollum me fakultet, ka master, ka doktoratur, dhe fëmiju tash shumë ma let do të aketë të shkollot dhe të zhvillot. Do të gjithni, si shtëpi botu se pena, do të edukim fëmijëve, edukim familjar, shërim psikologjik në thojza, po e thomë, sepse kur ta lezojmë në një liber. Neve njetën e përditshme, se cilin mënyrën e vetë, edhe në nivelin e vetë, edhe në intenzitetin e vetë, ka përjetime natyrave të ndryshme emocionale. Dhe dikush ka probleme natyrave të ndryshme. Mirë po, kur njeriu nuk është i vedishëm, qka po i ndodhë? Dhe pse po i ndodhë? E rok panika, e ka panika. Dhe kur tha rok panika, atër vinë deri te veprimet të padishëruara, veprimet të cilat nuk janë konform standardeve shoqërore. Pra, edhe në këtë drejtim, nësi shtëpi botuse, po mundohemi t'i ofrojmë libra të cilat mund t'i informojnë qytetarët tonë, të cilat ka nevojë, për me qitë vetën në pasqyrë që thash parzit, me pa cilat janë ato nevojat e tyre, për me mujtë mu vedisu dhe me lyp zgjidhje. Zgjidhje ka. Kur po thonë zgjidhje ka, zotit qyqyr, sot Kosova ka shumë psikolog, ka Shqipria, dhe kemi informatat mjaftushme ndashit në internet, ndashit me libra, dhe mund të marim informata. E kemi një problem ende e cila ka fillu të zbehet. Nëse shkojt e psikologu une, jam i qmendur. Nuk është e vërtet. Këto po e thomë me plot kompetens. Një psikolog e vedison njerëjun. Një psikolog ja jep kahjen e duhur jetës e mënyrës të menduarit dhe rjedhimisht edhe emocioneve të njerëzit. Prandaj, nuk duhet të ngurem në të kërkojmë zgjidhje, sepse nëse ne zgjidhim problemet tona, ne kemi zgjidhur problemet familjare. Gjendja jonë emotive reflekton energji negative të bashkëshortja të fëmi dhe kështu rjedhimisht kryohet një ambient jo i mirë në familje. Prandaj, i tham psikologi dhe shkencë, edhe biznes. Kur po tham shkencë, ne këtu e kemi një liber të një astrofizicientit nivellit botëror, Michio Kaku, i cili ka po jashtë zakone shumë punimet maj, gjithë një duke u bazuar në shkencë dhe argumente, e armja njërzimit, e armja e mendjes, fizika e armës dhe kështu më radhë. Dhe më thanë, thjeshtë, për neve si shtëpi botu se pena, po, parja është e nevojshme, sepse duhet me qarkullu, sepse duhet me jetu, po nuk është i vetë një objektiv parja.
është objektiv paralel. Numër një e kemi objektiv, mi dhon kontribut qytetarve ton, mi dhon kontribut adhëtarve ton, sa do pak që neve mundemi me kontribut. Dhe shumë dimensionalisht përpiqemi me ofru zgjidhje për të ardhmen e gjeneratave të reja, për të ardhmen e Kosovës, gjithni po e potencoj, edhe njerë po e potencoj. Nuk mundemi na me pretendu me pas nesër mas nesër shtetë të shëndosh, nëse nuk kemi familje të shëndosha, nëse nuk kemi fëmijë të shëndosh. Pra ndaj, këtu është angazhimi jon, dhe në drejtim biznesit. Ne jemi shtetë një shtetë i ri, ne jemi një shtetë i cili pësoj, kogja shumë, në shumë dimenzione, në shumë rrethone, edhe në ekonomike, dhe kemi në mëjtë varim informata nga ata njerëzit e sukseshëm të botës. Unë jam duke lezuar një liber, edhe në fillim të libret po thotë, nëse s'dini lezoni, nëse s'dini pyet një ata të cilët din, pyet një ata të cilët kanë arrit, dhe do të arrini me mësu edhe ju dhe me dit edhe ju. Një besa shumë i mirë. Zotri, bëty që ju keni realizuar edhe takime me shkrimtarë dhe publicist eminent vendor, qëfar mund na flisni pak për këto takimet e juaja? Pra si vazhdimësi e qëllimeve pozitive tona, ne në vitin 2019, me një gazetar mikun tim Osman Gorancin, e morëm një iniciativ me bërë takime me intelektual. Ku ishte qëllimi? Qëllimi ishte, me thonë me mësu jo, larga sena, po muj me thonë me provoku që ka mënyrat menduarit ndryshme. Dikush mendon ashtu, dikush mendon kështu. Dhe ne duhet të pranojmë që lloj-llojshmëria është kuptimi jetës. Kemi pas, vërtet shkrimtarët më të mirë të Kosovës, ku kanë qenë prezent si mysafir edhe në Zansit, studentat, shkrimtarët, mishtemi, shumë të mirë, dhe kemi bërë takime jashtëzakonisht shumë të mira dhe produktive. Ku? Ata i kanë promovu edhe librat e vetë, po, kemi diskutu edhe për temat natyrave ndryshme, ku ka qenë profesor Ibrahim Kadriu, Mirazim Krasniqi, profesor Jusuf Bugjovi, Daud Demaku, dhe shumë shkrimtar tjertë të cilët për moment nështë nuk muj edhe nuk jam në gjendje me o përmend emrat. Dhe unë i falenderoj e shfrytëzoj rastin, mi falenderoj të gjitha ta të cilët kanar, qofshin si prezentues, qofshin si mysafir, në ato takime ku ne i kemi realizu dhe kemi korë sa do pak sukses në, si që thash më par, në dhënje në informatave, edhe të librave, edhe të autorve të librave dhe kështu mëra. Mirë, në atrego pak, sa është interesimi i qytetarve për të lexuar? Është një temë shumë pak problematike, po mendoj shumë problematike, lezimi kur nuk është mjaft. Nëse bëjmë një krahasim me kohën e kaluar, është një përmisim, është një rritje kërkesave. Mirë po, sa duhet të lezot, sa po lezot, është lark nga e duhura, me shka e argumentoj. Shqifni, jo që unë jëm kunder njerëzve që shkojnë në për restorane, në për qajtore, në për kafeteri, larga sejme, edhe e është e nevojshme. Mirë po, aqë sa punojnë ata, aqë sa shesin ata, në asë 5% e tyne nuk e shesin. Pra, nëse bëjmë një krahasim, një krahasim, sepse duhet të flasim aptas, libri shumë ma pak kultivohet, shumë ma tepër ju dhimsen paret njerëzve për liber, sësa për qështet tjera të cilat jonë shije momentale, lezete momentale, të kalushme momentale, sepse djetë që ka ndodhë, kur të hajmë ushqim, kur të pim kafe, djetë që ka ndodhë për shemë, kur të lezojmë, dalimin substancial, po përpishna me sëqaru. Dhe tëtë, unë personalisht nuk jam shumë i knaqën, nuk jam shumë i knaqën, jam i interesum shumë që sidomos gjenerata të reja, unë kërkoj, propozoj, insistoj që pushteti, arsimi, të i përkushtojnë rëndësi shumë matë madhe në ndërtimin e personalitetit dhe karakterit të fëmijëve, të shëndoshën atë parë psikologikisht, ti informojmë dhe ti edukojmë drejt në frymën e drejt të zhvillimit, po edhe dashuris. Une kam edhe botime të profesor Ibrahim Kadriut për shemëll të cilat japin mesaje shumë të mira rinis gjeneratave të reja, kuptimin politik, historik, në të kaluarën, që ka në ka ndodhë neve, pse në ka ndodhë neve, ku në për librat e atina për shemëll bëhet krahasimi i dy pale, pales shqiptare dhe pales tjetër ortodoksë o sërbe,
çka jo në gjendje me bo ata, çka kanë gjendje me bo ata, dhe ne çka jemi në gjendje me bo ata. Do më thonë, jo për me kri uretje, po për me vedisu. Pra duhet të insistojmë, gjithë një ma të për të gjeneratat të reja. Ne, që i kemi kalu 20-at dhe 25-at, unë 50 kusur i kam bo, ne kemi marë sa kemi marë. Ta që është koha jonë me dhanë, mërë po gjeneratave të reja duhet maksimumin me dhanë. Edukimi për lecim, a duhet të filloj qysh nga fëmiria, të jetë ndoshta një shtytje nga prindërit, nga shkolla, të kryohet një dashuri për një prindë? Do t'jo thom një thëmje fetare, e kam pyt një djetari, kam thonë kur duhet të fillojmë fëmion me eduku, ka thonë jevonu 40 vjetë. Do të dhe të edukimi të filloj nga e vetja, nga mitra nanas fillon edukimi. Këto e po ju thom me plot përgjeqje, dhe si një psikolog, po edhe nga lezimet e ndryshme. Nëse një nan, din si të sillet, qka të boj, si të shqehet, si të menagjë stresin, a i ka me ndërtu fëmi të shnosh qysh në barku në vetë, dhe a i fëmi nesër mas nesër, në ndikimin e nanës, në edukatën e nanës, do të rritët i shnosh. Pra, edukimi me plot përgjithsi po e thonë, pa modesti po e thonë, fillon nga nana edhe nga barku i nanës, ta thëmë ashtu figurativisht, dhe vazhdojnë tërë jetën e vetë. Edhe ne për ditë pësojmë ndryshime, edhe ne pëse duke marë informatat reja, duke pas kontakte me njërës në ndryshëm, edhe ne edukohemi, sepse ne jemi të prirë me imitu, do më dhënë me imitu kuptimin pozitiv, kur ta shetë dishkat mirë, e marish, ata e është imitim, pëse jo. Natyrisht edhe ne që i kemi bo do vite, do të marim. Pra, edukata fillon qësh paralimis. E qartë. Cilat janë vështërsi që mundi ketë një shtëpi bëtua, se sigur është penjë? Në radhë parë, mune e kisha thonë, natyrisht është mendimi, jemi ideja. Ideja se qëfar në prodhu. Në radhë dytë është paraja. Në pa pare nuk mundi me më funksionot, jemi objektiv. Mirë, po ideja është për mendimin të nëmër një. Po modesti për thomë, librat e përbotime të shtëpis botu se pena në veti për zgjedim. Do me thonë, nuk him aty në Amazon me këqyrë cili liber është me pesyje dhe ajtë t'ja bli drejtën në autorësit se dhe t'a botoj. Qka ka mrenda? Qka po i ofron qytetarit? Ato informatat që janë mrenda? A janë shërbim pozitiv të qytetarit apo jo është në rëndësi shumë për neve? Pra, jo me shdo kush shdo liber me betu, ne i për zgjedim. Do me thonë, vështërsit që të dyja, me pas ide, qka me shtypë, qka me botu, qka me përkëthy, dhe paraja, do të me pas para për qërkullim, sepse paguat drejta autorsis, paguat përkëthimi, paguat redaktimi, paguat shtypi, dhe ti do të qësish në tregate, sa përqinë që i qytetarve ledzon, të sa përqinë që i qytetarve mbrinaja, sa kohë duhet njerë këto shpenzimet mi këthy, për me mujtë ona me fillu me mendu me fitu të dishka. Mirë po, kërkush nuk në ka detyru, me vullnet lirë, me shumë dëshirë, ne i kemi i kësaj pune, edhe të pakten për veti po flasë, dheri sa ta kanë frymën edhe jetën, edhe mendë në vendin temë, unë do të përpiqem më marë edhe me kontribu në drejtimin pozitiv për qytetarët e Prizrenit, Kosovës dhe Maqedonisë, sepse librat tona pretendojnë mishit edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, edhe kudo që mundemi mishit, edhe t'japim kudo që është e mundsh me kontributin tonë. Cilat janë planet për të ardhmen? Planet për të ardhmen janë mos me ndërpre punën, me zgjeru asortimonin e ofertave tonë, profileve të ndryshme tani, e cilat gjithëmi po thomë kontribon në edukim, në hapjer në horizonteve edhe në vedisim. Kur po thomë vedisim, njeri ju e thash parëzit, kam dëshirë mos kesh kuptohet fjala, kur të merë informata vedisot për ato që s'ka dit, për ato që ka është dash me boj se ka bo, për ato që ka duhet me bo. Do thot, mos në dërprerje, është vazhdimësi, do të vazhdojmë punën me kamgullësi. Për fund të kësaj bisede, zotri Bytyqi, qëfar mesajit do të kishin tërguar të ata të cilët po në ndjekin të momenta? Të dashër nana, nanave për ju drejtojnë, ju janë i shtetë ndërtusë. Merë një informata, lezoni. Merë një informatet të dura, ato që si keni ditë, mësoni. Keni borç, keni obligim moral kërshë i fëmijëve të huj. Keni obligim moral kërshë i qytetit, kërshë i Kosovës, kërshë i Adheut.
nëse ju jeni të informuar mirë, keni mi informu mirë edhe fëmijët e juaj, të cilët nesër mas nesër kanë mi shërbyer. Edhe juve, si prind, edhe mallës, edhe qytetit, edhe atdot. Prandaj, lexoni, lexoni, lexoni. Ju falenderoj shumë për këtë mesazh kaq me vlerë, zotri Bytyqi. Njëkohësisht falënderit edhe për kohën tuaj që ishit në këtë emision. Unë ju falenderoj shumë që më dhatë këtë mundësi. Të nderuar shikues, faleminderit dhe juve që na ndoqët deri në takimin tonë të radhës. Natën e mirë.